Nuk do ta njihni, kështu dukej Shyhrete Behluli në fillimet e nusërisë. Publikohet foton e fillimet e nusërisë së Shyhrete Behlulit. Këngëtarja shumë e dashur për publikun, Shyhrete Behluli, ka ripostuar një fotografi shumë të veçantë saj. Fotoja është kur këngëtarja ka qenë në fillimet e nusërisë. Madje, ndjekësit e komplimentuan se edhe në moshë të ri, ishte e bukur. Kujtohim se këngëtarja është të jetë aktive në skenën e muzikës duke punuar për projekte të reja. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin ton.